Përshëndetje, në mësimet e mëparshme kem parë se si mundet të përdorim operatorët logjik, siç ishin operatori dhe, operatori ose dhe operatori like. Në këtë shembull është përdorur një query select dhe është përdorur operatori like. Le ta emërtoj një query të tretë. Le ta kopjoj, pra le të bëj copy paste kësaj query-e të dytë dhe bëj paste. Për të bërë një query, ne mund të referojmë edhe menus create dhe zgjedhim query design. Le të vendos emrin e kësaj query-e, emrin tresh. Të bëj double click dhe ta rieditoj atë. Le të shkoj në pjesën e SQL-s, view, dhe të vendos disa kriteret të tjera. Nëse kriterin për vendos like, j dhe yll, ajo do më gjej të gjithë emrat e kësaj tabele që i fillon me shkronjën j. Nëse do më duhet të vendosja disa operatorë të tjerë, pra për shembull të gjej të gjithë emrat që fillojnë me j dhe që janë midis dy datave, do më duhet të vendos një operator që quhet operatori between. Pra, në këtë video ne do shpjegojmë përdorimin e operatorit between, operatorit not, operatorit in dhe përdorimin e klapave. Le të vendosim një lidhës dhe të vendos operatorin between. Por le të vendos emrin e fushës, datëlindja, dhe të marr dy data. Dhe këto data të jenë si data segmenti, pra çdo datëlindje të jetë brenda atij segmenti. Pra duke përfshirë edhe të dy kajet. Pra le të vendos between, le të vendos datën e poshtme, duke filluar me thurje, po vendos datën 1 janar të 2000-shit, dhe brenda dy datave vendoset liza dhe. Pra between datës 1 janar 2000 dhe datës, po marr një datë 1 shkurt 2000, për shembull brenda këtij muaji, dhe do më duhet të gjej një query për këto dy data. Mund ta ndryshoj, për shembull brenda një viti, dhe nëse shkoj në pjesën design dhe bëj run, do më kërkoj të filtroj diçka nga tabela jonë. Dhe shkojmë në design dhe bëjmë run, shikoni që ajo gjeti vetëm një rekord. Ky rekord ka vetin që emri fillon me shkronjën j dhe është brenda atij intervali. Pra është midis atyre dy datave. Nëse do më duhet të ndryshoj datat, po e vendos një datë 1999 dhe një datë tjetër, pra të sipërme, shpresoj që të dalin më shumë rekorde. Pra këto 3 rekorde kanë vetin që emri fillon me j dhe janë midis atij intervali datash. Le ta editojmë këtë query dhe të marrim përdorimin e operatorit not. Nëse jam te pjesa e rreshtit të where first name dhe përpara like do vendosja operatorin not, do më ndodhte që ajo do më gjente, pra vendos para like, vendos not. Ky lloj kriteri do më gjej të gjithë emrat që emri nuk i fillon me shkronjën j. Pra do gjej të gjitha emrat përveç atyre që emri i fillon me j. Le ta fshi datëlindjen, le ta bëj run. Dhe do shikojmë që në pjesën e filtrimit të dhënave do afishohen vetëm ato emra që emri nuk i fillon me shkronjën j. Pra e shikojeni. Pra, operatori not është një operator që nëse ti ke një pojim dhe ai është true, ai e kthen në false. Dhe nëse ai është false, ai e kthen në true. Le të marrim një condition tjetër, pra një kusht tjetër, por pjesën e not do duhet ta vendosja përpara gender, përpara gjinisë, që ajo ta moj. Pra, nëse gjinia
dhe gjinin përvendos ose mashkull ose femër. Dhe kjo nëse e vendos femër, ajo do më përjashtoj, pra do më përjashtoj të gjitha femrat dhe të gjithë emrat që emri ju fillon me shkronjën j. Pra e shikoni, pra si gjini ka fishuar të gjithë meshkujt dhe emrat janë të gjithë emrat që emri nuk ju fillon me shkronjën j. Pra, momenti që ju bërni një filtrim, ju mund ta zgjidhni vetë të përdorni operatorin not. Le të marrim tani se si mundet të marrin funksion përdorimi i klapave. Nëse ne poimet do të vendosim brenda klapave, imagjinoni që kjo është thjesht një poim dhe ti poimi mund ta lidhësh edhe përsëri, pra mund të marrësh një poim tjetër dhe mund ta lidhësh me një lidhës, për shembull me lidhën ose dhe mund të vendosësh disa poime të tjera. Numri i poimeve nuk është i limituar, pra ti mund të pyesësh sa të duash, vetëm se të kenë një farë logjike. Shpjegojmë përdorimin e operatorit in. Për shembull, le të marrë si first name një listë me emrash që të përdorim operatorin in. Pra po vendos first name in, pra operatorin in, dhe brenda klapave po vendos një listë me të dhëna. Pra kur them listë me të dhëna janë listat e emrave që do vendosen brenda thonjzave. Brenda thonjzave sepse emrat për ne janë tekste, janë stringje. Secila prej tyre mund i ndajmë me presje. Operatori in është i njëjtë me operatorin ose. Pra, për first name ne mund të vendosim emri i parë, or emri i dytë, or emri i tretë. Ose mund të vendosim siç po i bëjmë me operatorin in. Nëse i bëjmë run, çfarë do gjej? Pra do gjej të gjithë emrat që janë në atë listë, pra që ishte poimi i poshtëm, ose poimi i sipërme që fliste për të gjithë emrat që nuk i fillon emri me j dhe nuk janë meshkuj, pra nuk janë femra, fal. Fakti që është operatori i brendshëm është operatori ose e lë të hapur që mund të jetë njëri poim ose poimi tjetër.